Pas kësaj atmosferës shumë të bukur që ka mbizotruar në koncertin e mbajtur nga Bilbili i Shkupit Miranda Ashani së bashku me artistin tashmë shumë të njohur nga Gostivari Hajdar Hajdari, ne vazhdojmë në pjesën e fundit, në pjesën e tretë e emisionit Pastel. Sot kemi sjell, do t'ju sillim realisht një anketë shumë të bukur sepse sot kolegu më i ri Pastelit Valoni ka dalë për të realizuar një anketë zakonshme nga ato anketat të cilat ua kemi premtuar që do t'i zhvillojmë shumë shpesh derisa tu haqim atë frikën, atë fobinë që e kanë qytetarët nga kamera. Dhe doli një anketë shumë e bukur sepse Valonit ju shfaq nevoja për gjetur një banjo rrugës, një banjo publike. A keni menduar ju ndonjëherë shikues të ndruar apo nuk e di nëse keni pasur ndonjëherë nevojë për gjetur shpejt e shpejt kur keni qenë në qendër të qytetit të Shkupit për gjetur një banjo publike? A ekziston realisht një banjo e tillë? Cilat janë kushtet të cilat ofrohen? Ne këtë rrugës kemi vendosur që t'i pyesim qytetarët tan dhe pas pak vim përgjigjet e tyre, si dhe Valoni ka hulumtuar derisa e ka gjetur një banjo publike, do t'i shohim së bashku kushtet të cilat ofrohen. Dhe deri në çfarë ore punojnë këto banjo? Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Pastel. Ditën e sot me dolim për të anketuar qytetarët për një temë të caktuar, por paraprakisht në shfaq nevoja për të shkuar në banjo dhe le të ndrojmë temë, le të pyesim qytetarët se ku ka një banjo publike. Më falni, mos dini ku ka banjo publike? Jo. Zdravo, Alex. Zdravo, e, po vilet. Eve, i TikTok starot. Alex, kako me naqe ka ovdhe ti? Sakaf... Dobar lovec. Sakaf me da ve prasha me... Na primer... Ama izvini, nija maska, muža da zborim? Uživa, ja imam maska. Na primer, ste vo centar i sakate da si odete na toalet. Da li znate kaj ima javni toalet? Nema. Nema, mislam da ima jedan kaj mostot Goce Delčev. Jedno maško, jedno žensko i to i go držat zaključen, da rečeme, na večer. А преку ден, мислам, последно време лито го отвара преку ден 5-6 сата, додека се насмена најверојатно од водовод и канализација, луѓето го држеа отклучен. И мислам дека едини тој е јавен тоалет во Скопје што работи. Всушност не знам ни дали е јавен, да ви кажам најискрено, затоа што ова лето неколку пати одев преку ден на кај парк и пешачев по кеј. Го користев на неколку пати. Иначе, доколку морам да идам во ВЦ, додека сум во центар, одам или во ГТЦ, доле, или во Рамстор, или по казинова влагам тука, во... или во кладилници. Мислиш, зависи. Дали може да држи некој од центар до онакај Рамстор? Па не може, не може, да. Би требало да има неколку јавни туалети. Сега не знам тоа како иде, дали е бизнес, дали е нешто... владата, државата, што треба да го направи, да ли спадна ми ја смешен. Ама мислам дека треба да има повише јавни туалети низ Скопје. А дали има некој туалет што се плаќа? Да? Не, нема. Кај зелено? А, да, по пазари ве мислам. По зелените пазари мислам дека наплаќаат по 10 денари. А, тука во центар негде? Во улица Македонија, например? Не, нема тука јавен туалет, мислам. Не, пошто нема, не. Нема јавен туалет. Не, нема. Благодарам. Благодарам вас, дички. Пријатно. Исти на вас. Чао, убав ден. Дали знаете кај има јавни туалет тука во улица Македонија? Не, за жал не. Не сме се познаени, ние сме од локал од Гнезда, така да сварно не. А има потреба, улицава има потреба такви туалет. За жал не. Шо ќе направите вие, например, ако ви се одеше на туалет? Кај ќе се одеше? Па мислав ќе прашав некој од гостилските објекти, дали ќе може да се послужам со туалет. И друго. Имајте воден. Пријатно. Здраво. Здраво, здраво. Сакавме да ве прашам, дали знаете каде има јавни туалети тука? А, јавни туалети? А, не, не знам каде има. Например, ако ви се оди на туалет, да? како ја правите? Што правите? Па обично ја држам до дома, бидејќи нема тука обично туалети. Ја не сум видела и треба да има. А ди не го ка банјо публика? Не, ти, ја не ги ја мекто. Дали знаете кај има јавни туалети тука?
немам појма. Шо правите ви ако ви се оди на туалет, например? Чекам или негде у кафичке за само ќе отидам. Не е проблем. Па ако, например, не ви примат на некој кафич да си одите, шо направите? Држам шо ова правам, бај, да нема тука да го изимам. Благодарам. Ја те каритам тек бањо, те циле на етрегој Алекси, ке ми ецур промби 10 минута дери са ритам тек јо бањо, ме са пошо што е хапур, лето шкојам шовам се си јан куштет брнда. Ме на фунд се шешекони, а ритам тек бањо публике, дhe лето шовам куштет че јан ку брнда. Лагошти еш гјисан дей, Атаherë të dashur shikues edhe banjën publike më të afër që e gjetëm me qendrën e qytetit, si që patë edhe vetë, ishte me kushte minimale dhe përveç asajt unë isha qytetari i fundit për sot i cili kryeva nevojën në këtë banjo, për arsye se nga ora 3 kjo banjo mbyllet. Në base, qytetarët nuk ka nevoj që të kryen nevojat personale pas orës 3. E falendrojmë Valonin për këtë anketë, e cila ndodhi shumë spontanisht, por që rezultoi të dalë mjaft interesante. Një pyetje të cilën besoj se nuk është si ju ka shkuar në ndërmend ta mendoni, kështu që qëllimi i kësaj rubrike të rregullt, e cila do transmetohet tashmë në Pastel Vox Pops, do transmetohet shumë shpesh, do të trajtoj tema jo të zakonshme, tema shumë interesante, të cilat jam e sigurt që do t'ju pëlqejnë gjithë juve. Këtu kemi arritur në minutat e fundit për këtë edicion të Pastel, duke shpresuar se gjithë ju jeni ndarë të kënaqur, të informuar dhe të relaksuar mbi gjitha, sepse synimi i këti emisioni është që çdo ditë ju informojmë drejt dhe saksi dhe në pjesët tjera të emisionit, po ashtu edhe t'ju argëtojmë dhe t'ju sjellim çastet bukra të pasdites në përmjet e ekranave tuaja televizive. Për në fund, si çdo ditë tjetër, falenderoj edhe brendin Mango për veshjet e bukura të cilat i ka dhe gjithë ju mund të shkoni të vizitoni dhe t'i shihni koleksionet e fundit të cilat i sjell ky brend mjaft i njohur në vendin tonë. Një falenderoj gjithë juve të cilët na keni ndjekur edhe sot, vazhdoni të ndiqni frekuencat e televizionit më të mirë në vend, televizionit 21.